E nisën procesin mësimor online për shkak të Covidit e sot janë diplomuar, duke arritur suksese për gjatë 3 viteve si online ashtu edhe në auditore. 160 student të Fakultetit Ekonomik pranë Universitetit Luigi Gurakuqi në Shkodër, përfshirë edhe ata të studimeve master, kanë zhvilluar ceremoninë e diplomimit. Ju jeni brezi që e filluat mësimin jo në auditore, por online, e ne nuk arritëm dot t'ju uronim si ç'duhet mirëseardhjen në momentin kur filluat studimet universitare, por shpresojmë që me këtë ceremoni përmbyllëse t'ju dhurojmë një kujtim të bukur që do e mbani gjatë gjithë jetës me vete. Unë jam shumë e binur dhe nuk kam as më të voglin diskutim që dijet, kompetencat, kapacitetet që ju keni marrë nga këto auditore sot nuk i lajnë as gjë mangut formimit të studentëve kudo në botë. Megjithatë, unë sot do ju drejtohem me një thirrje, si pedagoge, si nën, dhe si një qytetar e këtij vendi i cili më tepër se kur ka nevojë për rinin. Unë do ju drejtohem me një kërthirje, krijoni të ardhmen tuaj në vendin ton. Krijoni, jepni gjitha mundësitë, kapacitetet tuaja për ndërtimin e këtij vendi. Para pedagogëve dhe prindërve, disa prej tyre ndan eksperiencat si dhe sfidat e studimeve. Sot, në ditën e diplomimit, dua të ndaj një moment të veçantë për të falendëruar stafin e jashtëzakonshëm të Fakultetit Ekonomik për përkrahjen dhe ndihmën e tyre të paqëndrueshme gjatë këtyre 5 viteve të studimit. Për gjithë këtë udhtim, duhet të falenderoj prindërit e mi, familjen time. Du të falenderoj në njërë të veçantë gjithë stafin e Fakultetit Ekonomik. Disa njerëz vinë jetë si mësim e disa tjerë si bekim, nuk do nalem për me ju falenderu emër për emër, por falemnerës nga zemra për çdo herë që bekut jetën teme. Fakulteti Ekonomik Universitetit Luigi Gurakuqi në Shkodër u krijua 30 vite më parë nga auditore të cilët kanë dalë studentët diplomuar jo vetëm nga Shkodra, por edhe nga shumë zona të tjera të vendit, duke kontribuar si në zhvillimin e biznesit nga sipërmarrja ashtu edhe në sektorin publik. Mes emocionesh të diplomuarit tashmë nisi një fazë të re në jetën e tyre, atë të dëpërtimit në tregun e punës.